Të dashur shtetar, që në momentin ku pas përfundimit të çdo raportimi nga krerët e institucionit të reja drejtësisë, nga kjo anë e sallës vin duartokitje entuziaste, e kuptoni se si është rezultati i deritanishëm i reformës në drejtësi. Sa kohë ta janë të lumtur dhe duartokasin për punën e pa bërë në përfundim të raportimit se cilit prej krerëve të institucioneve, e kuptoni që janë në harmoni të plot. Drejtësia e re e paprekshme të vjetër nuk rregullohet as me rezoluta, as me rekomandime e as me këshilla në këtë sall. Kështu e kam mbyllur fjalën time eksaktësisht një vit më parë, ku një lloj si sot miratonim rezolutat për institucionet e reja të drejtësisë. Ka kaluar një vit dhe për fat keq asgjë s'ka ndryshuar. Ne vazhdojmë të bëjmë sikur rekomandojmë, ndërkohë që institucionet e drejtësisë vazhdojnë të bëjnë sikur punojnë. Kjo është tashmë një histori e njohur prej 32 vitesh, ashtu siç është i njohur edhe fakti që në Shqipëri ka një kategori individësh që për shkak të statusit, pozicionit apo pasurisë kanë statusin të paprekshëm. Ishte kjo drejtësia që ne donin të shëmbnim kur miratuam reformën drejtësi me 140 vota në vitin 2016. Kërkuam të shëmbnim drejtësinë e mikut dhe të shokut, drejtësinë e ndërhyrjeve politike, drejtësinë që ulte kokën për parat paprekshmëve. Sot, pas 7 viteve, me keqardhje të thellë, mund themi se nuk ja kemi dalë ende. Ne vazhdojmë të kemi drejtësinë e mikut dhe të shokut, vazhdojmë të kemi drejtësinë që pranon ndërhyrjet politike, vazhdojmë të kemi drejtësinë që ende nuk ka gjetur kurajon të ngrej kokë për para cilidon. Ne vazhdojmë për fat keq të kemi drejtësinë që për të mbuluar lirimin e paligjshëm të Sajmir Tahirit, shpall në media pa ndodhur ende arrestimin e Vangjush Dakos. Ne vazhdojmë për fat keq të kemi drejtësinë që për të hetuar Erben Ahmetajin pret sinjale publike nëpër studio televizive nga kryeministri Edi Rama, nëse ai jep sinjale se e ka lëshuar prokurorët Marin Kurajo jo vetëm ta hetojnë, por mundësisht edhe ta denigrojnë. Ne vazhdojmë për fat keq kemi drejtësin që për të hetuar e arrestuar një politikan të lartë, me pasuri e para të gjetura tashmë prej kohësh jashtë vendit, po pret sinjale se kur arrestimi i tij do t'i shërbej kryeministrit për mbuluar skandalin e rallës qeveritar. Ne vazhdojmë për fat keq kemi një drejtësi ku këshilli i lartë i prokurorisë i lejon vetes shëndërojë në familje një prokurori të tërë dhe brenda një viti të emroj aty jo 2, po plot 4 persona brenda një familje. Asnjë reagim apo sqarim publik për këtë, i vetmi shqetësim i këshillit lart prokurorisë gjatyre ditëve ka qenë pse drejtuesi i saj do t'i nënshtrohet procesit vettingut. Ne vazhdojmë për fat keq kemi një drejtësi ku këshilli i lartë i prokurorisë nën këmbët e kryeministrit pret të shkojë në sallë ambasadori amerikane që të mos emrojë drejtues të SPAK-ut, një të preferuar të Edi Ramës, për dikë tjetër që në fakt ishte i vetmi që nuk pranoi të shkojë si vartës në zyrë kryeministrit kur ky i fundit tentoi të hapte konkursin kryeministror për ta përzgjedhur ai vetë drejtuesin e SPAK-ut. Foli këtu Këshillit lart të prokurorisë, na sqaroi edhe pse nuk ishte impresionuar nga prezenca e ambasadores amerikane atë ditë në sallë. Në fakt, ai e di pse ambasadori amerikane ishte atë ditë në sallë, sikundër di që ai bashkë me kolegët e tij ishin thirrur në rresht për të deklaruar mënyrën, nga kryeministri sigurisht, mënyrën se si do të votonin atë mbledhje dhe se kë do duhet të zgjidhnin si drejtues të SPAK-ut. Pasi kishte kaluar në pyetje dy kandidatët e tjerë në zyrën e kryeministrit, i vetmi që nuk u paraqit atje si vartës ishte në fakt ai që u zgjoll, ndërsa dy të tjerët kishin raportuar se si do drejtonin prokurorinë e posaçme përpara procesit votimit te kryeministri dhe gishtin se kë do duhet votonte ky zotria që raportoi këtu dhe tre të tjerët që i keni zgjedhur ju në mënyrë të njëanshme si antar të Këshillit lart prokurorisë, se kë do duhet të votonin.
Ne vazhdojmë për fat keq, kemi një drejtësi ku prokurori i përgjithshëm që që ka larguar, merë bekimin e majorancës në këtë salë, vetëm pas i provon se është besnik i familjes kryeministrore dhe hel në erë një dosje të tërë duke vequar procedimin me numër 335, fraksion 1, a e di për çfarë bëhet fjalë, dhe duke shpallur të pa identifikuar atë që e identifikon lehtësisht çdo qytetar në rrugë, por që për prokurorin e përgjithshëm, aso kohë e prokurorit çështjes, mbetet edhe sot e kësaj dite, si personi i moshës 45 vjeç me flokë të shkurtra, apo përdorusi automjetit me targa AA653DM. Ne vazhdojmë për fat keq të kemi një drejtësi ku gjykata kushtetuese, pasi merr në punë në të njëjtin pozicion drejtorin e kabinetit të ministres Spiro Pali, ka një standard për bordin e ushqimit dhe një standard për bordin e karburanteve, edhe pse janë identike me dallimin e vetëm që për dytin kryeministri ka interes të drejtë për drejtë. Prandaj të nderuar kolegë, sa kohë ju në këtë sallë i mbushët institucionet e reja drejtësisë me misht dhe shokët tuaj, dhe ato vazhdojnë edhe në detyrë të sillen si misht dhe shokët tuaj, qytetarët do të presin më kot drejtësi. Ajo do të jetë drejtësia juaj, por jo drejtësia që presin qytetarët. Ajo do të jetë drejtësia e kryeministrit, por jo drejtësia e qytetarit zakonshëm. Ne do të vazhdojmë bëjmë sikur lëshojmë rekomandime, ndërkohë që institucionet e drejtësisë do të vazhdojnë me qoka e ndere duke quar familjarët tuaj sa në një prokuri e sa drejtues në një prokuri tjetër. Gjatë tyre ditve është e vërtet, ne jemi duke punuar për disa ndryshime në ligjet e reformës drejtësi. Opozita është përfshirë në atë proces që në nisje me bindjen e plot që reforma në drejtësi duhet të ecë përpara, duke u përpjekur të shpëtohet aq sa mund shpëtohet. Edhe në atë proces, unë dhe kolegët e mi jemi dëshmitar se si institucionet e reja drejtësisë më shumë kanë merakun se si të rrisin kompetencat apo privilegjet e tyre dhe jo se si të shërbejnë më mirë qytetarëve. Dua të jem fare i qartë. Opozita mbështet dhe do mbështes çdo ndryshim që rrit eficiencën dhe efikasitetin e sistemit drejtësisë, por ne nuk do të mbështesim asnjë rol të shtuar të prokurorit përgjithshëm të procedimit 335 fraksion 1. Asnjë lehtësim të rregullave të hyrjes në sistemin e drejtësisë, asnjë favorizim apo lehtësim për antarët familjar të Këshillit Lartë Prokurisë apo Këshillit Lartë Gjyqësor që kërkojnë privilegjet shtuara për veten e tyre. Reforma në drejtësi ishte dhe mbetet kërkesa e shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptar që mendonin dhe besonin se kjo reformë do të jepte fund pandëshkueshmërisë, do të siguronte barazim para ligjit dhe do të ishte përfundimisht statusin të paprekshëm një grushti njerëzish që kontrollojnë qeverisjen dhe ekonominë e vendit. Për këtë arritur këtë qëllim, vota jonë do të jetë gjithmonë pro, por vetëm për këtë. Qytetarët duat fillojnë të marrin brapsh besimin që investuan tek reforma në drejtësi, duhet shohin që ato që deri dje gëzonin statusin të paprekshëm të ndjejnë frikën e asaj që ne e quajmë drejtësi e re. Koha është tani, ju siguroj nderuar kolegë, se nesër do të jetë shumë vonë. Faleminderit. Fjala për ministrin Manja, përgatitet zonja Jurita Tobaku.